Të ndërruar të leshikues për shëndetje, mirë se vini në emisionin Horizont, është në fakt emisioni dytë i cili kushtohet i informimit mbi procesin e digitalizimit që ka nisur tashmë në Shqipëri nga autoriteti medjave audiovizive. Në të puntat do të flasim pikërisht për atë fushatë sensibilizimi, informimi, ndërgjegjësimi për të gjithë qytetarët që kanë ndërmarr AMA. Në emisionin e parë sigurisht folëm me përfaqësues të këtij institucioni në lidhje me hapat dhe fazat ku ndodhet ky proces, ndërsa në të emision do të flasim se ç'është në vetvete ky proces dhe sepse po bëhet të gjithë ky informim i publikut për digitalizimin. Për këtë qëllim ne kemi të ftuar në studion ton zonjushën Dilfiruz Frioni, e cila është edhe përgjegjëse marrëdhënieve me jashtë me publikun në autoritetin e medjave audiovizive. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeta. Atëherë, kemi dëgjuar shpesh kohët e fundit në radio dhe nëpër televizion fjalën digitalizim dhe shumë spote transmetohen në lidhje me këtë proces. Në vetvete çfarë është procesi i digitalizimit për të gjithë rishikuesit që na ndjekin? Faleminderit për ftesën. Është e vërtet ama që nga muaj prill ka filluar fushatën për informimin e publikut në lidhje me procesin e digitalizimit. Procesi i digitalizimit që nënkupton digitalizimin e transmetimeve televizive, do të fillojë së shpejti në bashkëpunim me Radio Televizionin Shqiptar dhe është një përdorim më i mirë i spektrit të frekuencave. Në ato frekuenca që më përpara transmetoi vetëm një program që nënkupton një kanal, tani do kemi më shumë kanale dhe më shumë programe. Frekuencat e lira që do jenë më shumë do përdoren për internetin që do jetë me shpejtësi më të lartë. Procesi i digitalizimit ka kaluar në disa etapa. Në për momentin jemi në fazën e implementimit të procesit, që në bashkëpunim Radio Televizionin Shqiptar është duke u përmbyllur instalimi i rjetit dhe shtrimi i rjetit për zonën e Tiranës dhe Durrësit. Pritet që periudha e simulcastit, që është periudha që nënkupton të dyja llojet e transmetimeve, atë analog që ne kemi pasur deri tani dhe atë numerik që ne po përgatitemi që të kemi, do fillojnë nga fillimi i muajit shtator, domethënë ose mesi i muajit shtator në një afat më sa më të afërt. Autoriteti i medjave audiovizive deri tani ka ndjekur disa hapa për informimin e publikut në lidhje me këtë proces. Si është bërë ky informim dhe si është menduar për të vijuar më vonë? Po, siç e përmenda pak më lart, që nga mesi i muajit prill, autoriteti i cili ka në funksionet e veta rolin mbikëqyrës edhe rregullues në fushën e medjave audiovizive, ka marrë një fushatë ndërgjegjësimi dhe informimi të publikut në lidhje me procesin. Kjo fushatë e cila është e parashikuar edhe në strategjinë për kalimet të transmetimeve nga analoge në numerike, ka pasur disa përbërës. Dokumenti bazë i kësaj fushate ka qenë broshura informuese, e cila përmban një informacion të detajuar në lidhje me ç's procesi, cilat janë hapat që ka kaluar, çfarë i duhet secili nga qytetarët të bëjë në momentin që zona e tij do jetë në zonën e tij do jetë duke u implementuar procesi i digitalizimit. Cili është lloji dekoderi të cilin qytetari duhet të blejë që të ketë transmetime, dekoderi, sa për një sqarim të shkurtër, është pajisja e cila bën këthimin e sinjalit nga numerik në analog, do më thënë që përshtatit televizorit, dhe gjithashtu broshura përmban edhe pyetjet më të zakonshme që qytetarëve i vinë në mend për të bërë në momentin që ata e kanë në shpinë e tyre këtë sinjal të ri numerik. Një dokument tjetër është edhe fletpalosja. Fletpalosja është ka një, domethënë, një përmbajtje më të koncentruar se sa broshura. Është konceptuar nga grupi i punës që të jetë një broshurë që të shkojë në derën e çdo familje shqiptare, domethënë të jetë një broshurë derë më derë. Secili nga qytetarët duhet ta ketë, sepse në momentin që do kthehen transmetimet, do bëhet e pamundur që të shohim më transmetime në analog. Autoriteti i medjave audiovizive, duke filluar nga mesi muajit prill, ka dhënë gjithashtu në dispozicion edhe një linjë informimi të publikut që kemi quajtur linja e call centerit. Për të gjithë interesuarit është numri 04-410-44-55. Ne kemi pritur telefonata nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 9 të mbrëmjes në lidhje me pyetjet që qytetarët i kanë pasur, duke qenë se ne kemi filluar transmetimeve e spoteve në lidhje me procesin që janë spote, po sqarojnë ndërkohë edhe një pikë tjetër që ne kemi pasur si mjet për informimin e publikut që janë dhe spotet informuese.
por që në momentin që do filloj vërtet, do më thënë në teren, të aplikohet digitalizimi dhe pyetjet do jenë më konkrete. Ne kemi menduar që do jetë në funksionim call centeri deri në fund të muajit dhjetor, por në bazë të se si do shkoj implementimi i rjetit, i cili varet shumë edhe nga operatori publik, të shohim edhe vazhdimsinë e punës së qendrës së informimit. Gjithashtu janë duke u shfaqur në televizion dhe në radio spote për procesin e digitalizimit, spote informuese. Spotet janë të disa llojshme, domethënë ka spote që shpjegojnë procesin, është edhe një spot më i gjatë i cili shpjegon lidhjen e dekoderit me televizorin. Po. Gjithashtu AMA ka edhe rolin e saj informues edhe këshillues dhe rregullues në lidhje me operatorët e tjerë audiovizivë. Ne kemi pasur disa takime me operatorët, qoftë në bashkëpunim me Radio Televizionin Shqiptar, qoftë edhe neve si AMA vetë kemi pasur takime me ta. Këto takime kanë qenë në lidhje me tarifën që RTSH-ja ka, do më thënë takime si fillim konsultues në lidhje me tarifën që RTSH-ja ka vendosur për operatorët audiovizivë. Pastaj ka qenë takime që u mbajt një muaj në korrik në lidhje me se si kishte shkuar procesi dhe një takim konsultativ se si do vazhdonte dhe për vendimin që operatorët kishin për të mbështetur në rjetin e RTSH-s. Parashikojmë edhe jemi duke mbajtur një takim edhe këto ditë tjetër këshillues dhe informues për operatorët me zonën e Tiranës dhe Durrësit. Sepse siç edhe AMA e ka thënë këtë ditë, zona që do jetë e para, që do jetë kampionja e fillimit të procesit është alotmenti Tiranës dhe Durrësit. Gjithashtu AMA ka edhe faqen e saj në Facebook, në cilën qytetarët bëjnë pyetje në lidhje me procesin. Gjithashtu është e faqja zyrtare AMA-s, ama.gov.al, ku gjithë se cili futet për të konsultuar dokumenta, si që strategjia e transmitimeve nga analogën në numerike, por dhe dokumentat të tjera në lidhje me aktet në ligjor, aktivitetet të tjera të AMA-s në lidhje me procesin e digitalizimit, edhe... Në tërsi për gjithë procesin. Në tërsi për gjithë procesin, po. Ndërkohë që AMA ka edhe disa bashkëpunëtor të tjerë ndër institucional, si mund ta vlerësoni ju konsiderata juaj në lidhje me këtë bashkëpunim për procesin dhe me proces? Është e vërtetë, AMA ka bashkëpunuar fort me gjithë aktorët e tjerë për që procesi të arrinte deri në këtë pikë dhe që të përmbyllet në mënyrë të suksesshme. Një bashkëpunim shumë të mirë themi që kemi pasur me Ministrinë e Administratës Publike dhe Inovacionit. Një bashkëpunim shumë i mirë është gjithashtu me Radio Televizionin Shqiptar. Ne kemi organizuar edhe një konferencë para disa muajsh në lidhje me media gjeneratës tjetër, ishte tema e konferencës, ku aktorët të ndryshëm umblënë dhe folën në lidhje me media në gjeneratës tjetër, që me sa duket është në media e gjeneratës e digitalizimit. Bashkëpunim shumë të mirë kemi patur edhe me Fakultetin e Gazetarisë dhe Komunikimit në Universitetin e Tiranës, ku me një ndim të madhe dhe me një support nga në AMA-s, ata mundësuan botimin e një studimi, digitalizimi, sfida dhe paradoksa, ku ka studime shumë të theluara dhe shumë frytëdhënëse për një target grup që është pak më i veçantë dhe pak më i specializuar, se sa qytetarët, do më thënë janë kërkues të rinjë, janë studentët e gazetarisë dhe komunikimit, i cili kjo brëshur, kjo vëllim më sakt që është voluminoz, nuk është një brëshur, rrje shumë i domosdoshëm. Në konferencën që ne patëm për të shkëmbyrë idetë dhe për të parë, do më thënë, një perspektiv tjetër të kësaj sfide, nëse mund të quajmë që autoriteti edhe gjithë aktorët e tjerë që janë duke implementuar procesin kanë, kishim edhe tëftuar ndërkombëtar të cilët solën eksperiencën e tyre në lidhje me se si ata e kishin implementuar digitalizimin në shtete si Franca, Italia, Turqia, e të tjerë. Pra, është, dhe ta themi, i vlerësuar nga ana e AMA-s edhe ky lloj bashkëpunimi me të gjitha faktorat apo jo? Po, është jo vetëm i vlerësuar, por sidomosdoshëm, sepse AMA nuk mund ta përmbylli dot vetëm me procesin, duke qenë se rol shumë të madh në lidhje me buqetën e programeve, në lidhje me kanalet që do përzgjidhen, në lidhje me mënyrën e implementimit, në lidhje me shtrirjen e rjetit, mirëmbajtjen e rjetit ka edhe RTSH-ja.
Do më thënë, roli AMS është regulues edhe mbikëqyrës dhe mbështetës natyrisht për operatorët edhe për operatorin publik. Zonjë Shavrioni, unë të falenderoj për gjithçka thamë në lidhje me informimin e tërëshikuesve për procesin e digitalizimit. Unë ju falenderoj juve dhe i ftoj të gjithë tërëshikuesit që për çdo pyetje që mund të kenë, të drejtohen call centerit, por edhe autoritetit medjave në adresën info@ama.gov.al. Po pra, të nderuar tërëshikues, është në dispozicionin tuaj numri telefonit 04-410-24-55 për çdo informacion që mund të keni në lidhje me procesin e digitalizimit i si për martë ashmë nga autoriteti i medjeve audiovizive në Shqipëri. Ishte kënaqësi për mua që në studio ishim me zonjushën Dil Firuz Frioni, përgjegjëse e marrëdhënieve me jashtë me publikun në institucionin e AMAS. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, rishihemi në emisionet e tjera. Minuta kofshi.